Mi mbrëma miq të Adria Sport që në ndihni në këto momente. Vim tek ju si çdo të hënë në mbrëmje me tema të ndryshme të trajtuara nga fusha e sportit. Sonte në këtë emision do të flasim për aktivitetet sportive të qendrës kulturore të fëmijëve Durrës. Për këtë në studio kam të ftuar drejtorin e kësaj qendre Avni Çuni. Mi mbrëma Avni dhe mirë se erdhët në studio, si dhe përgjegjësin e sektorit të sporteve pranë qendrës kulturore të fëmijëve Enit Furxhi. Mi mbrëma Enit dhe mirë se erdhët në studio. Atëherë, Avni, bisedën po e filloj me ju, që vënd zë sporti në qëndrën që ju drejtoni? Faleminderit për ftesën. Në radhë parë, unë do të bëj një përshkrim të përgjithshëm të punës së qëndrës kulturore të fëmijëve Durrës. Pa dyshim që është qëndra me madhe në Shqipëri e fëmijëve dhe ka fituar tashmë statusin si qendra e ballkanike e fëmijëve të Shqipërisë. Për mua si drejtor, po edhe për stafin ku unë punoj, është krenari që të punosh në një qendër që ka një traditë të krijuar ndër vite dhe një përvojë kaq të madhe. Gjithë aktiviteti i qendrës kulturore të fëmijëve Durrësit është i ndarë në dy drejtime kryesore. Në atë të veprimtarive me karakter masiv, që janë të karakterit lokal, kombëtar dhe ndërkombëtar, dhe në pjesën tjetër të punës me kurset mësimore që zhvillohen mbas mësimit. Qëllimi i gjithë këtyre aktiviteteve është që jo vetëm të zbuloj talentet e fëmijëve në shkolla të ndryshme publike dhe publike të qytetit Durrësit, por dhe t'i zhvilloj ato mëtej, t'i rrisë cilësinë dhe nivelin e tyre dhe të krijoj një ambient sa më shlodhë, sa më argëtues për fëmijët. Pra, puna në qendrën kulturore të fëmijëve Durrës nuk është thjesht punë mësimore, por është mbështetje për aktivitetet artistike, sportive, kulturore, shkencore të shkollave. Në këtë kuadër, një pjesë të rëndësishme zë dhe sektori i sportit. Sektori i sportit në qendrën kulturore të fëmijëve Durrësit zë gati 35-40% të gjithë aktiviteteve vjetore të qendrës kulturore të fëmijëve në Durrës. Këtë vit mësimor është fat që Ministria e Arsimit dhe e Sportit, siç ka dhe emrin, i ka dhënë një prioritet të madh edukimit fizik në shkolla, duke futur sistemin 3 orësh të fizkulturës në çdo klasë mësimi, gjë që kishte munguar prej vitesh dhe kishte larguar, si të themi, fëmijët dhe shkollat nga aktivitetet sportive. Dhe si ka ndikuar tek ju ky udhëzim? Po ky udhëzim ka ndikuar pozitivisht në aktivitetet sportive të qendrës tonë, për faktin se duke u rritur ora e mësimit në shkolla, ora sportive, atëre fëmijët janë të prirur ndaj sportit në gjitha disiplinat, kryesisht në futboll që është edhe loja më popullore, por edhe në lojrat e tjera, dhe kjo ka bërë që specialistët tanë të fushave të ndryshme, sepse përveç Enidit që është tashmë edhe si përgjegjësi i ri sektorit sportit që ka ardhur në qendrën kulturore të fëmijëve pas disa vitesh, një specialist i mirëfillt i futbollit, ka dhe specialistë të tjerë që janë instruktorë të jashtëm. Këtyre u jepet mundësia të zgjedhin tani më shumë fëmijë që kanë dëshira dhe talente në disiplina të ndryshme të sportit, në futboll, në volejboll, në basketboll, në not, në pikpong, në shah, e plot veprimtari të tjera, lojra popullore, gjimnastikë artistike, e të tjera veprimtari të këtij lloji. Pra, gama e veprimtarive sportive në shkolla sot është zjeruar. Kjo për faktin që u fut sistemi 3 orësh i mësimit në çdo klasë të sistemit parashkollor. Avni, sa aktivitete sportive zhvillohen mesatarisht në një vit pranë qendrës suaj? Sportive zhvillohen 12 deri në 15 aktivitete të karakterit lokal, kombëtar dhe mbar kombëtar. Se ju zhvilloni dhe aktivitete mbar kombëtare? Mbar kombëtare ne kemi në edhe kjo është një traditë për t'u vlerësuar. Absolutisht, po unë e thash që në fillim është fat, është krenari, është edhe mbështetje kaq e madhe të punosh mbi bazën e një tradite të krijuar ndër vite në qendrën kulturore të fëmijëve Durrësit. Thash që është qendër ballkanike e fëmijëve. E ka fituar këtë status tash. Nuk ja kemi dhënë ne. Ne jemi krenar që punojmë në të. E vërteta është që në këtë qendër
për para 15-20 vitesh është krijuar kjo tradit. Ne si vjet kishim dy aktivitete me karakter sportiv mbar komtar, për të thënë edhe ndërkomtar, si që ishte aji muaj tetor i fest lojës, të cilën ju e kini transmituar në emisione tuaja, ku pjesëmarrja qem 30 e ca shtete të ndryshme, me 33 grupe të niveleve të ndryshme, dhe në këtë kuadru bë dhe u riorganizua kampionati mbar shqiptari futbolit për moshat 14-15 vjeç, midis 5 qyteteve me trevat shqiptare të Ballkanit: Durrësi, Tetova, Ulqini, Peja dhe Bujanovci. Kjo ishte një traditë që për 4-5 vitet e fundit kishte humbur. Ne u munduam dhe rikthyem duke zhvilluar të 11-tin kampionat këtu në Durrës, ku kishte filluar përpara 11 vitesh. Dhe të 12-tin e kemi si vjet në Tetovë në fund të muajit prill. Si shikoni organizimin e qendrës suaj në raport me qendrat e tjera në qytetet e tjera, sigurisht nga ato kontakte dhe bashkëpunim që ju keni me këto qendra? E vërteta është që Ministria e Arsimit dhe Sportit këtë vit mori në konsiderat ekzistencën e qendrave kulturore të fëmijëve dhe punën e tyre ndër vite. U bë një grup pune i hartuar në drejtimin e drejtorit të përgjithshëm të arsimit para universitar në Ministrinë e Arsimit, zonjës Zamira Gjini, dhe u mblodhën të gjithë drejtuesit e qendrave kulturore në ministri. Në këtë grup bëj pjesë dhe unë si drejtori i qendrës kulturore të fëmijëve Durrësit, ku ne jemi mbledhur pastaj në drejtimin e një inspektore të Ministrisë së Arsimit, zonjës Mariana Lako, disa herë dhe kemi diskutuar për vizionin që duhet të ketë qendra kulturore e fëmijëve në të ardhmen. Për arsye sepse tradita është tradit, kultura që kemi fituar dhe përvoja është përvojë, por në fund fundit ne duhet të përgjigjemi edhe interesave të sotme dhe të ardhmeve të fëmijëve. Ka ndryshuar. Dhe si është i prirur ky vizion? Vizioni është që drejt kujt? Drejt aktiviteteve me karakter argëtues. Fëmijët duhet të ndjejnë veten, pra një qendra kulturore e fëmijëve të kthehet në një qendër komunitare. Edhe projekti i Ministrisë së Arsimit që edhe shkollat i kthejnë në qendra komunitare synon në këtë drejtim. Dhe vizioni im për këtë një vit e pak që unë drejtoj qendrën kulturore, ky ka qenë, që ajo qendër të shërbejë gjithë komunitetit dursak. Dhe në qoftë se ju e keni parë, aktivitetet me karakter masiv, këtë vit aty kanë filluar të gjitha shkollat. Atëherë, Enid, keni pak kohë që keni marë detyrën e përgjegjësit të sektorit të sporteve pranë kësaj qendre. Atëherë, si ju duket kjo detyrë e re që tashmë kryeni në raport me detyrën që keni lënë si specialist i katedrës së futbollit pranë shkollës së mjeshtrisë sportive Durrës, pasi realisht vini nga një specialitet, siç e tha dhe Avniu, tepër masiv, siç është futbolli? Në rallë të parë duhet të them që ndihem mjaft i lumtur që jam në këtë pozicion, në këtë detyrë që kam marrë, sepse disa vite përpara unë isha si një sportist i qendrës kulturore të fëmijëve dhe sot jam si një drejtues, si përgjegjës i sektorit të sporteve. Normalisht janë pak a shumë dy drejtime disi të ndryshme, sepse të shkolla Bernardina Qardhia, në cilën unë bëja pjesë për 2 vjetë gjysëm si trajner i ekipit të futbolit, më bëja pjesë dhe u merja vetëm me specialitetin e futbolit. Këtu gama dhe detyrat më duket pak më i gjerë se një specialist i vetë. Normalisht këtu kemi të bëjmë me shumë sporte, të cilët merë vetëm me organizimin e aktiviteteve, të cilët janë në planin vjetor të qendrës kulturore. Është një qendër që ka një traditë shumë pasur, siç e thamë edhe në hyrje të bisedës son, besoj se keni gjetur një bazë të shëndosh. Edit, apo jo? Faktikisht puna ka qenë ndërtuar nga kolegët më parë. Kurset ishin të ndërtuar, grupet funksiononin normalisht dhe si qendër ishte mjaft e pëlqyer me aktivitetet. Dhe unë vazhdoj punën dhe mundohemi ta ndërtojmë, të bëjmë më të mirën për këtë qendër në të gjithë aktivitetet dhe planet që kemi.
U prezentuat me marrjen e detyrës, u prezentuat dhe me aktivitetin e parë sportiv. Po, që ishte për të njit, kam parasysh. Çfarë eksperiencë kryuat, Enid? Ishte një eksperiencë mirë, mund them, ishte turneu i parë që unë bëra, turneu i futbolit midis klasave të 6-ta dhe të 7-ta. Kishim një bashkëpunim të mirë me të gjithë shkollat, me të gjithë drejtuesit e shkollave, mësuesët e fizikulturës për kas, të cilët morën pjesë dhe u përfaqësuan me ekipet. Po ashtu një bashkëpunim shumë të mirë dhe me Federatën Shqiptare të Futbollit, që ndërtuam dhe bëm turneun të ishte... Pra le të themi një eksperiencë e suksesshme, si eksperiencë e parë juaja tashmë si drejtues i sportit pranë kësaj qendre. Një eksperiencë... Që mund të përmbledhim, le të themi? Një eksperiencë e mirë, mund të them, dhe shpesojmë që mund të bëjmë më të mirën në aktivitetet në vazhdim. Pa diskutim, pa diskutim. Unë do të ndërhyja këtu, për të thënë që Enidi e nisi vërtet me futbolin, me atë që aje ka dhe pjesën e vetë, specialitetin e ti. Por gama aktiviteteve sportive, është vërtet është shumë e gjerë në qendrën kulturore të fëmijëve. Ne, para se të vinte Enidi, zhvilluam kampionatin e futbolit për vajzat, e cila që e një risi për këtë vit mësimor. Dhe ju e keni transmituar në emisionet tuaj. Po, imi ndjekur aktivitetet sportive tuaj. Qka imbetet Enidi tani detyrë që të zhvilloj, të zgjeroj gjithë gamën e aktiviteteve sportive. Gjithashtu, një tjetër gjë që do tosha unë, një bashkëpunim tepër të ngushtë ne kemi krijuar këto vitet e fundit dhe me Komitetin Olimpik Shqiptar, ku kemi futur për herë parë në këto vitet e fundit është dita olimpike. Ditën olimpike në shkolla. Dhe në këtë moment Enidi ka në programin e tij vjetor të që ne kemi hartuar që në shtator, ditën olimpike në shkollat e zonave rurale të Durrësit. Pra ne nuk mbulojmë vetëm qytetin. Ne jemi shtrirë dhe në zonën rurale të Durrësit, çka po i paraprim edhe, si ta themi, një ndarje të re territoriale që tashmë ka marrë dhe formën e saj dhe në qershor do të organizohet ndryshe, sistemi lokal. Kështu që Enidi gjatë muajit mars dhe prill, pak më e vështirë, ta themi. Gjatë muajit mars dhe prill do të fillojë ditën olimpike në shkollat në zonat rurale, në komunat të ishëm, Manës, Katundiri, Sukth, Rashbull dhe do vi pastaj në Durrës në zonën e Knetës. Me qëra fjalët tek aktivitetet sportive dhe programimi tyre, si programoni dhe planifikoni aktivitetet sportive vjetore? Atëherë, Qendra Kulturore e Fëmijëve të Durrësit, të gjithë planin e punës vjetor të saj, e harton në periudhën kur nxënësit janë me pushimet. Për arsye se ne nuk kemi pushime si gjithë mësues të tjerë. Veprimtaria e qendrës kryesisht rritet në kohën e pushimeve të nxënësve, në dimër dhe në verë. Gjatë muajit korrik, kur nxënësit janë pushime, ne zakonisht merremi me analizën vjetore të punës, merremi me hartimin e programeve dhe planeve mësimore për vitin e ardhshëm dhe në këtë grup pune janë të gjithë përgjegjësit e sektorëve. Unë do të thosha fal bashkëpunimit të ngushtë që kemi pasur me Drejtorinë Arsimore Rajonale të Durrësit këtë vit, ne kemi arritur të plotësojmë edhe në një farmase stafin drejtues të qendrës kulturore, i cili për disa vjet me radhë ka qenë i coptuar. Ne kemi pas vetëm 3 punonjës në qendrën kulturore dhe drejtori 4 dhe s'ka pas as roja, as pastrus. As instruktor? Instruktorët kanë qenë thjesht i jashtëm, që ishin mësues që plotësonin normën. Po një mësues që plotëson normën është thjesht mësues për të plotësuar normën. Ndërsa një specialist sporti, një specialist po themi informatikës, një specialist i artit që vjen dhe punon me pasion, nuk është një lloj si një mësues që do bëj orën e mësimit sepse ai pikësinimin e ka në shkollën e tij. Megjithatë, ne jemi munduar të tërheqim nga shkollat mësuesët më me përvojë, mësuesët më me përkushtim. Dhe fal thash edhe bashkëpunimit me Drejtorinë Arsimore. Dhe në këtë kuadër ne kemi plotësuar sektorin qendrën kulturore me 5 sektor, që janë sektori i artit, sektori i sportit, sektori shkencor, sektori mbështetës ekonomik dhe sektori masiv.
në vendin e Enidit deri tani ka qenë një koreograf që drejtonte sektorin e sportit, një handicap i drejtorisë arsimore ndër vite. Megjithatë unë dua ta falenderoj zotin Plaku edhe për punën që ka bërë në sektorin e sportit, edhe pse koreograf, sepse arti dhe sporti janë dy gjëra mbushësisht të lidhura me njëra tjetrën dhe nuk mund të funksionojnë pa njëra tjetrën. Dhe unë e thash në fillim, qëllimi nuk është që ne të bëjmë gara sporti. Qëllimi është që ne të bëjmë gara arti dhe sporti. Pra, argëtim artistik ose sportiv. Kjo ka qenë edhe synimi dhe objektivi i qendrës kulturore. Gjithashtu unë do të nxjerr një veti tjetër të aktiviteteve të qendrës. Qendra nuk merret vetëm me fëmijët, por qendra kulturore shërben dhe si një qendër metodike për mësuesët e edukimit fizik në shkolla. Aty punonjësit tanë, sektorit sportit, trajnojnë mësuesët se si mund të organizojnë ata një aktivitet masiv sportiv në shkollat e tyre. Pra, nuk është thjesht vetëm qendër që merret me 10 nxënës të talentuar në futboll, në not, në shah, në pingpong, por dhe me mësuesët e edukimit fizik. Ky mentalitet është futur tani apo ka qenë pjesë e punës? Jo, ka qenë dikur pjesa e trajnimit të mësuesve. Kam qenë mësues që qendra kulturore fëmijëve Durrës, ishte Shtëpia e Pionerit që ja shquajtur në atë kohë, ka shërbyer si qendër metodike për gjithë Shqipërinë. Pra, është një traditë dhe një përvojë që kjo e ka ndër vite. Dhe ne jemi munduar që mësues të edukimit fizik, mësues të edukimit figurativ, muzikor, apo edhe shkencor, të matematikës, fizikës dhe kimisë, në shkolla, më të mirët që ne kemi evidentuar në shkolla, të mundohen të organizoj veprimtari të tilla si që bënde qendra kulturore e fëmijëve në shkollat e tyre. Pse? Sepse duke mësuar ata në shkollat e tyre të krijojnë aktivitete të tilla, ne na jepet mundësia të zgjedhim, sepse instruktorët dhe përgjegjësit e sektorit në fillim të vitit shkojnë në të gjitha shkollat e qytetit dhe në bashkëbizetim me mësuesët, me drejtuesit e shkollave zgjedhin elementet më të mirë. Kur ka shumë kërkesa, si për shembull në kërcim, në vallë e kështu, në sport, atëherë bëhet konkurs. Dhe elementët zgjidhen me konkurs, jo të gjithë mund t'i pranojmë. Kjo edhe për shkak të kushteve që ka qendra. Keni parasysh momentin e regjistrimit pranë qendrës së mësimit? Momenti i regjistrimit në fillim shkojmë të gjithë punonjësit e qendrës kulturore në shkolla dhe marrim takim me mësuesët sipas disiplinës. Për të zgjidhur elementet. Enidi ka punë me mësues të edukimit fizik. Ai arti ka punë me artin, me vizatimin, me muzikën, me letërsinë. Ai shkencor ka me shkencat. Kemi dhe koreografin tani që ka punë me sektorin masiv. Cila është mosha minimale e pranimit pranë qendrës suaj? Keni një kriter moshe? Pra klasa parë është mosha minimale ku fëmijët mund të regjistrohen. Megjithatë ne kemi shkelur, me thënë drejtën, kur kemi pasur fëmijë që kanë edhe dëshirë dhe talent edhe kështu, kemi marrë dhe nga kopshtet. Edhe pa filluar klasën e parë kemi marrë sidomos në këto kërcimet, në balet, po edhe në sport. Në disiplina të ndryshme, pra kemi bërë dhe në një shkelje. Kjo është një shkelje pozitive, dhe të themi, përvërsisht dhe... Për hirë të fëmijëve, kemi bërë fëmijëve, pa tjetër. Unë do të thoja që ka arritur qendra kulturore e fëmijëve Durrës, gjithmonë në fushën sportive, të krijoj një ekip përfaqësues të sajnë, përvërsisht se në cilën loj disiplinës sportive. Enid, ka vite për para, shkolla juaj? Vite për para, ju e kam, ju thash dhe më parë, po? Unë kam qenë pjesë e ekipit të futbolit që QKF-s, që merë në pjesë në kampionatin në zonën e Durrësit, në ligën amatore. Gjithashtu kemi marrë pjesë dhe në kampionatin ndërkombëtar që bëhet jashtë vendit. Po tani që flasim aktualisht? Aktualisht... Kemi në ekip profesimi gjithmonë Enid, nuk flasim vetëm për futbolin. Kam parasysh, fjala vjen ekip basketbolli, pingpongu, të gjitha disiplinat ku tek ju punohet. Më lejo të ndryj unë, me që Enidi është me i ri në këtë punë. Po? Në fillim unë e thash, Ministria e Arsimit mblodhi gjithë drejtuesit e qendra kulturore për ta disiplinuar edhe për ta vënë mbi baza më shkencore gjithë punën e qendrave kulturore të fëmijëve në Shqipëri. U vendos një grup pune dhe u krijua një grup pune ku hartuam dhe një rregullore të re për funksionimin e qendrave kulturore të fëmijëve, të cilat unë mendoj që tashmë edhe duhet kaloj dhe të miratohet nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve. Në këtë rregullore është vënë detyrë funksionale
për qendrat kulturore të fëmijëve që vitin e ardhshëm ne të kemi përfaqësuesit në të gjitha disiplinat, jo vetëm sportive, por në të gjitha disiplinat, në art, në sport, në shkencë. Ekipin përfaqësues të qendrës kulturore. Dhe qëllimi është që me këto ekipe ne të njëherë të përballemi brenda për brenda vendit. Për shembull, po marr si shembull qendrën kulturore të fëmijëve Durrësit dhe të Vlorës. Të shkojë ekipi i futbollit të QKF-s Durrës me ekipin e futbollit të QKF-s Vlorë dhe të bëjë një ndeshje miqësore, një ndeshje kampionat. Dhe pastaj shikoni të mundur të avni sepse kemi kam parasysh edhe vështirësitë financiare për të realizuar aktivitete të tilla kombëtare. Unë mendoj që si mendon? Me pak vullnet, me pak vullnet dhe me pak dëshirë më shumë nga ekipet e bashkive përkatëse, kjo punë është tërësisht e realizueshme. Për faktin se gjithë punonjësit e qendrës kulturore të fëmijëve në Shqipëri paguhen nga Ministria e Arsimit, janë punonjës të masit. Pra pagat, gjithçka është e garantuar nga Ministria e Arsimit. Po janë punonjësit, po zhvillimi i aktiviteteve normalisht kërkon edhe një financim, sado i pakët. Financimi është thjesht një rrugë që i duhet që fëmijëve të shkojnë nga Durrësi në Vlorë apo nga Durrësi në Shkodër. Pra thjesht shpenzime rrugëve do të thonë. Shpenzime të vogla. Ndoshta edhe një uniform. Megjithatë, po duhet një mjet që do të ka një angazhim në detajet. Patjetërisht, qendra kulturore e fëmijëve nuk ka. Ka pasur mos gaboj një mjet. Ka pasur një mjet vite më parë apo jonit. Ka pasur më parë një mjet. Para disa vitesh ai mjet është shitur për faktin se ka qenë i vjetëruar jashtë standardeve dhe në momentin ne nuk kemi. Por realisht un kam bërë kërkesë dhe bashkisë Durrës që ai mjet i duhet jo vetëm qendrës, po ai nuk është i qendrës, sepse do t'i shërbejë dhe punonjësve të tjerë të bashkisë, edhe sektorëve të tjerë. Ai do jetë në dispozicion. Dhe e shumta do punësohet dhe një shofer. Se s'ka asnjë gjë të keqe për faktin se lekët e transportit që ne bëjmë me fëmijët, po të bëjmë një llogarit matematike të thjesht, ne i nxjerrim brenda një viti për atë mjetin e QKF-s. Një udhtim që unë bëra vitin e kaluar në Stamboll, me nxënësit e QKF-s, një udhtim tjetër në Sarajevë, një udhtim tjetër në Prishtinë, një udhtim tjetër në Maqedoni, pra 4-5 udhtime në vit, jashtë shtetit, vetëm me tenderat online që ne zhvillojmë për të pronotuar një autobus, dalin lekët sa për të blerë një të ri. Kështu që vetë bashkia po të bëjë ca llogari matematike të tjera. Mbase do t'i dalë më mirë, kështu siç i del më mirë ta ketë dhe punson dhe një njerëz, hap dhe një vend pune. Dhe ka qenë dikur. Ka qenë dikur. E vërteta është ka qenë. Por fondet, krizat ekonomike kanë bërë që... E kanë të kurur pak... E vërteta. Edhe fondet e QKF-s kanë ardhur duke rënë, megjithatë unë dua gjej rastin nëpërmjet ekranit tuaj të falenderoj Bashkinë Durrës për mbështetjen e vazhdueshme që i ka dhënë Qendrës Kulturore të Fëmijëve dhe të gjithë veprimtarive që ajo ka zhvilluar. Sepse pa një mbështetje nuk mund të bëhet. Ka shumë qendra kulturore që e vuajnë. Ndërsa këtu është krijuar një traditë, edhe pse vitet e fundit fondet janë rrudosur, unë jam koshient edhe për shkak të situatave ekonomike që ka kaluar gjithë rajoni, por prapse prap Bashkia e Durrësit e ka pas në vëmendje qendrën kulturore të fëmijëve. Falënderim edhe një herë. Po instruktorët e sporteve të ndryshme, si i përzgjidhin, pra si afrohen këta njerëz pranë qendrës suaj për të kontribuar për zhvillimin e këtyre sporteve? Atëre, një pjesë e mirë e tyre janë, e thash, janë mësues efektiv të shkollave tona publike, që i ka në varësi drejtori arsimore rajonale. Në bashkëpunim me drejtorin arsimore, ne bëjmë edhe rakordimin e emrave të tyre. Unë thash, aty nuk duhet mësues të nivelit zakonshëm. Kryesisht duhet mësues të profilizuar, do të thojë. Të profilizuar dhe më të mirët në profilet e tyre. Që të zhvillosh punë me një sport, me një disiplinë, nuk duhet një mësues i zakonshëm fizikulture, duhet një mësues specialist shumë i mirë. Sigurisht, unë në këtë këndvështrim e kisha. Atëherë, pasi aty hidhen dhe bazat tek një fëmijë, të marrësh një mësues fizikulture të zakonshëm dhe t'u shpjegosh atyre boksin fëmijëve, pra drejtoria arsimore ka inspektorët e saj që ka pasur dikur edhe ekipin e kontrollit dhe evidenton punën e gjithë shkollave. Drejtorët e shkollave identojnë punën e gjithë mësuesve dhe kanë dhe ata, ne çdo vit kemi bërë edhe një tradit tani për 7 marsin që ju e dini, shpallën 10 mësuesët më të mirë të vitit.
këta mësues nuk është se janë në një fushë, këta janë në fusha të ndryshme dhe nga këta ne zgjedhim në bashkëpunim dhe me drejtorinë e arsimit. Po ndërkohë, për sportin është pak specifike veçantë. Për sportin, sepse fjala vjen cili nga ata 10 mësues ishin ishte fjala vjen mësues i profilizuar në sport. Besoj asnjëri. Jo, ka pasur edhe nga sporti ka pasur. Sepse s'ka pasur ndoshta këtë vit, ka pas vitet e kaluara. Kuptoj, por sporti ka një specifik veçantë. Drejtoria e shkollës mesme sportive, që ka pjesën më të madhe të specialistëve, po kështu edhe drejtoritë e shkollave që kanë specialistët e tyre, bashkëpunim me drejtorinë e arsimit dhe me qendrën kulturore, ne kemi marrë edhe një pjesë të mësuesve që kanë plotësuar dhe normën në qendrën tonë, kemi marrë dhe kemi angazhuar instruktorët në kurse dhe disiplina të ndryshme të sportit. Dhe unë shpreh mirënjohjen për gjithë ata instruktorë që kanë punuar edhe më përpara, po edhe tani që unë kam pak kohë këtu, për angazhimin e tyre, për përkushtimin, edhe për seriozitetin që kanë patur në punë apo edhe në veprimtari dhe aktivitete masive. Unë dua të përmend aktivitetin e dieshëm me rastin e ditës së verës, që qenë një aktivitet sa artistik, aq edhe sportiv. Karnavalet në qytetin tim dhe dita e verës, në mbështetjen e gjithë drejtorive të shkollave, të mësuesve të edukimit fizik, të mësuesve të edukimit muzikor dhe figurativ, drejtoritë të shkollave u angazhuan masivisht dhe ne arritëm vetëm me stafin e qendrës kulturore të realizonim një koncert artistiko-sportiv për gjithë qytetarët e Durrësit në ditën e verës. Çfarë raporte keni me drejtuesit e shkollave apo me mësuesit e edukimit fizik në shkolla, pasi janë ata që udhëheqin aktivitetet sportive sigurisht të shkollave respektive, apo me federata të ndryshme ku ju keni një klim mjaft mirë bashkëpunimi, siç është Federata Shqiptare e Futbollit, e federata të tjera. Si janë këto raporte mes jush? Unë e thash dhe në fillim. Unë si drejtor kam raporte me drejtorinë e arsimit dhe drejtuesit e shkollave, ndërsa përgjegjësit e sektorëve kanë me specialistët e sektorëve përkatës. Kështu që i takon tani Enidi të krijoj raportet e reja të tij me mësuesit e edukimit fizik në shkolla. Për sa i përket drejtorive të shkollave dhe drejtorisë arsimore, unë përfitoj edhe nga fakti që kam qenë pjesë e stafit të drejtorisë arsimore për gati 4 vjet dhe një pjesë të mirë të drejtuesve të shkollave i kam kolegët e mi dhe raportet janë sa miqësore, aq edhe zyrtare, edhe profesionale, edhe ligjore. Kështu që dua t'i falenderoj të gjithë. Pra është një bashkëpunim i fruitshëm. Është një bashkëpunim shumë i mirë dhe shumë i ndërsjellët ndërmjet shkolla. Unë e thash, ne fitojmë prej tyre dhe krijojmë mundësi për gjithë fëmijët e qytetit, po edhe për ato familje që nuk kanë mundësi t'i çojnë në kurse privat fëmijët, por i bjen aty, por zhvillojmë dhe talentet. Sepse ne po flasim për sportin, por mos harroni. Po flasim për të ardhmen, normalisht. Po flasim për sportin si sektor, mos harroni që para 2 javësh ne u kthyem nga Malizi në festivalin e këngës për fëmijë ku vajza që ne çuam atje dhe këndoi live fitoi vendin e tretë. Dhe ishin shtete jo më pak të fuqishëm se ne, si Rumania, Hungaria, Kroacia, Serbia, Franca, për të pastaj Malizi, Maqedonia e të tjera. Pra, këto janë arritjet që ka fituar dhe përvoja që ka fituar qendra kulturore në gjithë sektorët. Sektori sportit si vjet ka marrë një zhvillim të ri. Dhe unë e thashë në fillim, ne kemi si objektiv kryesor për vitin e ardhshëm dhe i del tani detyre një ditë si përgjegjës i ri i sporteve që të krijoj ekipet përfaqësuese të sportit për QKF-n në të gjitha disiplinat. Ka filluar puna që këtë vit. Ka filluar puna në të gjitha disiplinat. Në disiplinat e lojrave me dorë, në disiplinat e futbollit, për vajza dhe djem bëhet fjalë. Unë kam lënë si detyrë që do dalë edhe në analizën që do të bëjmë tani, për Enidin të ringrem disa aktivitete sportive masive që ne i kemi pasur. Për shembull, një nga to ka qenë krosi balkanik. Ne zhvillojmë krosin në shkolla. Në fillim në vjesh, krosi vjeshës dhe ai pranverës, që është bërë traditë. Por dikur këtu ka ekzistuar krosi balkanik i fëmijëve, ku fëmijë nga trevat shqiptare të Ballkanit mblidheshin në Durrës dhe zhvillonin krosin balkanik të fëmijëve. E kemi menduar si vjet dhe është ide, ndoshta e shpejtë me thënë,
që kur të hapet ajo rruga e re e portit, te Ure Dajlanit dhe djela ty, ta inaugurojnë me një aktivitet masiv të krosit balkanik të fëmive. Do shta o mund për e nëzirë si sekret, po nuk është keqë gjithsesi, sepse prapë është lajmi mirë. Ne i paraprim të gjithë eventeve në qytetin tonë me aktivitetet masive që ne kemi mundësi të realizojmë. Aktualisht e një salë disiplina sportive mund të ushtrohen pranë qendrës suaj? Kemi disa sporte, si futbolli, basketbolli, voleybolli, tenisi, ping-pongu, shahu, taekwondoja, mund të them, dhe atletika. Në çdo disiplinë sportive, në puna vazhdon bëhet goxha mirë, çdo instruktor ka përkushtimin maksimal për të shtruar punën dhe për të dhënë atyre fëmijëve do të thënë maksimumin e mundur. Si arrin ti ndjekësh ti këta instruktor? Paktën për aq kohë sa ke. Në përgjithësi, si ke menduar ti? Kurset bën pranë qendrës suaj. Pranë qendrës tonë mbas dite normalisht lojrat masive, futbolli, voleybolli, basketbolli, siç e tha dhe drejtori më parë. Kryen ambient të tjera. Kryen në ambient nuk kanë ndonjë përballoni dot me kushtet që keni. Normalisht kryen në ambient të tjera, siç e tham, në për shkollat për rreth. Në për palestrat e shkollave kryesisht. Në palestrat e shkollave. Po këtu besoj keni një bashkëpunim të mirë me drejtoritë, thatë edhe pak më parë. Po jenit diskutohet. Puna bëhet e rregullt, bëhet e mirë. Normalisht thash instruktorët ushtrojnë punën goxha mirë. Një aktivitet zhvilluat paktën në kohën që ju jeni në këtë detyrë, a vu të re interesim të specialistëve për të parë një element pasi një ndër qëllimet kryesore është kjo evidentimi i talenteve që spikasin. Kishte turneu i parë në turneun e mini futbollit që zhvilluat. Në turneun e parë në cilën unë bëra mini futbollin. Udhë interesim të specialistëve? Kishte goxha interesim. Gjatë ditëve që u zhvilluat aktiviteti, domethënë kishte goxha specialist futbollin, të cilët merren me ekipet private që vinin dhe spikasnin talente të ndryshme, të cilët i afrojnë nëpër ekipet. Normalisht aty ku ata mendojnë se spikat dhe element, sigurisht janë ata të interesuarit e parë me cilët mund të afrojnë ta. Normalisht, janë ata që ushtrojnë këtë profesion, këtë fushë të futbollit, me cilën i hapin një dorë dhe i hapin një rrugë tjetër këtyre sportistëve, këtyre nxënësve të talentuar, më thënë. Normalisht. Avni, qendra juaj ka dhe një eksperiencë në aktivitete të ndryshme, kryesisht të karakterit sportiv në barë komtar, pra në të gjitha trevat tona shqipfolse, ku duhet a themi ka qënë një bashkëpunim disa vjeqar te për i fryqëm dhe korekt. Si vazhdojnë këto raporte bashkëpunimi mes jush? Tere, me njerë sa unë kam filluar punë në qendrën kulturore të fëmijëve Durrësit, duke parë dhe arshivën e saj, sepse një drejtori njifet në ratë pare dhe me arshivën e historikun, me historikun e saj, vura re që një pjesë e mirë aktiviteteve sportive, artistike, kulturore, ndoshta dhe shkencore, ishin lënë në hije. Duke pyetur kolegët e mi të punës, kuptova që kjo kishtë ndodhur për disa arsyje. E para njerë për shkak të thashtë të ngushtimit të personelit mësim më dhënës dhe punonjës të ndihmës të qendrës kulturore të fëmijëve. Nga 13 ishin reduktuar në 4. Llogaritës kishte as pastruse. Merrnin një pastruse një ditë te një shkollë, një ditë te një shkollë për të pastruar në një orë. Deri këtu ku ishte arritur qendra kulturore e fëmijëve. E dyta ishte se niveli i sponsorizimit të këtyre aktiviteteve, si që thamë, ato gjithsesi duan dhe një bazë mbështetëse financiare. Kishte ardhur duke u tkurur për shkak të situatave ekonomike të krijuara. Që kalojnë edhe bizneset, normalisht. Kështu që në këto kushte, unë vura re që dush filluar nga e para për këto lloj aktivitetesh dhe unë e përmenda. Një nga këto është Krosi Ballkanik që ne kemi vënë detyrë që këtë vit mësimor në maj ta ri ngjallim.
një tjetër ishte ai i futbollit ndërmjet 5 qyteteve me trevat shqiptare që e prum në tetor të këtij të vitit kaluar dhe tani e kemi në maj në Tetov. Atë të radhës, sepse është një kampionat që bëhet me rotacion. Një vit bëhet në Durrës, një vit bëhet në Tetov, një vit në Ulqin, një vit në Pej, një vit në Bojanovc, në Preshev. Kështu që kalojnë 5 vjet me rotacion që t'i vi radha Durrësit përsëri. I erdhi për herë të tretë Durrësit. Kaluan 10 të 11-ën e bën në Tetor dhe tani është i 12-ti në Durrës dhe është i 12-ti në Tetov. Kështu që janë dy aktivitete masive të karakterit sportiv që kishin ngelur në dhe unë mora rrugën dhe shkova dhe në Tetov, shkova dhe në Ulqin, shkova dhe në Pej për të krijuar lidhjet. Është një komision, unë da ju kam prur dhe atë librin e futbolit, të turneut futbolit, i ngritur para 10-15 vitesh, ku është koordinatori për sportet në trevat shqiptare të Ballkanit, është Myzafer Livoreka me qendrën Tetov, në bashkinë e Tetovës. Dhe unë krijova ato lidhje që qendra i kishte pasur. Kështu që i ngele detyrën një ditë tani që ti zgjeroj dhe ti çoj më tej këto lidhje dhe këtë tradit kaq të mirë dhe të bukur që ka patur qendra kulturore për fëmijët e Durrësit, po dhe për fëmijët e gjithë trevave shqiptare në Ballkan. Sepse fëmijët nuk është thjesht që vetëm zhvillojnë një lojë futbolli dhe kaq. Jo. Aty krijohen urat e miqësisë, aty krijohen urat e bashkëpunimit reciprok. Po dhe edhe pse mos ta themi, zgjerojmë gjithë komunitetin shqip folës në Ballkan. Në fund fundit kjo është një realitet dhe ne se fshejmë dot sot. Pra, qendra kulturore nuk është thjesht vetëm sportive, artistike, por është edhe kombëtare. Pra ka edhe atë frymën kombëtare tek fëmijët, që edhe në sport ajo duhet edukohet. Ka edhe një traditë qendra kulturore e fëmijëve sa i takon në mikpritjes. Kam parasysh grupet e ndryshme që vinë për aktivitete të zhvilluara në vendin tonë. A vazhdon kjo traditë mikpritje? Atëre. Motoja e të gjithë aktiviteteve sportive, artistike, kulturore, të qendrave kulturore ka qenë miqësia e të sotmes është paqja e të nesërmes. Edhe për shkak të situatave të trazuara, jo vetëm në Ballkan, por në të gjithë globin. Është e veçantë pak kjo mikpritje, sepse strehohen fëmijët në shtëpitë bashkëmoshatarëve. Do të thotë. Dhe në mbi bazën e kësaj motoje është bërë ajo mikpritje që thoni ju. Pra ne mund t'i marrim fëmijët e një shteti që vinë këtu dhe t'i çojmë në hotel bashkë me të rriturit. Jo, është parë udhës që fëmijët të gjejnë një moshatar të tyre në qytetin e Durrësit dhe ato 3-4 ditë të qëndrojnë në një familje durrësake. Kjo krijon lidhjet midis fëmijëve, midis familjeve që çka ka krijuar tani, po janë bërë dhe miqësi të reja. Midis këtyre familjeve, janë rritur këta fëmijë, kanë krijuar dhe lidhje miqësore me njëri tjetrin. Ke shumë familje në Durrës që kanë miqësi me shumë familje në Pej, në Ulqin, në Tetov, në Shkup, në Prishtinë, në Preshev, e ku të diun dhe në shtetet të tjera. Dhe kjo tradit vazhdojnë. Ne tani së shpejti kemi një aktivitet tjetër, jo të sportit, po të artit. Grupi valeve do shkojnë në Bosnjë, në Bulgari, në Sofjë, dhe na kaftuar me një grup prej 15-20 fëmijësh, ku fëmijët do të shkojnë në familjet e fëmijëve. Vetëm 3-4 të rritur shoqëruese do të jenë në hotel. Pra edhe ata kanë të njëjtën traditë dhe pikpamje, sikundër dhe ju. Unë thash, motoja është miqësia sot është paqja për nesër. Pra sa më miqësi. Dhe kjo është shumë e goditur, normalisht. Sa më miq të bëjmë sot, aq më të paqët do të jemi nesër dhe për fëmijët që është edhe ardhmja e tyre. Enid, normalisht si çdo intelektual që vjen dhe merr një detyrë, ke edhe ti ato vizionin tënd se si ta çosh përpara një punë të gjetur. Që mund të thoni, cili është vizioni juaj për ta zhvilluar këtë sektor pranë kësaj qendre? Pra, ato
prioritetet tuaja të para, do të thoja? Atëherë ne kemi menduar faktikisht të rikthejmë pak a shumë traditën e qytetit, gjithmonë në bashkëpunim me drejtorinë dhe me të tjerat, që të rikthejmë kurset e notit. Kurset pra, e notit në qendër, rikthimi i kursit të notit. Shumë dohet shumë pozitiv kjo. Normalisht. Nëse realizohet. Dhe kemi menduar mund të dalim pak jashtë programit me drejtorin. Në rast se ne na plotësohen ato kurset gjithmonë në bashkëpunim me sponsorat që të krijojmë kampionatin e parë të notit për këtë vit. Plus piksynimi im për vitin tjetër, siç tham, është që në të gjithë fushat e sportit ne të kemi ekipin përfaqësues në çdo kampionat. Pra një tjetër prioritet i yti, mesa për të po. Siç është në kampionatin e futbollit që të marrim pjesë në kampionatin e zonës që bëhet nga zyra rajonale, ashtu edhe për voleybollin, basketbollin dhe të gjithë fushat e sportit. Avni, po këto kampionate të midis qyteteve, sa realizushme është si mundësi, kuptohet me ndërmjetësinë e sektorit sportit ministri, kuptohet. Pra qendra juaj në një kampionat në një X disiplinë sportive në raport me qendrat e tjera të qyteteve të tjera. Sa e mundur është kjo? Absolutisht që është e mundur. Ne jemi iniciator të kësaj si qendrë kulturore, sepse një nga këto disiplina është kampionati i shaut, që futet e sporti. Dhe ne nuk është se kemi si vjet për herë parë kampionatin, e kemi realizuar dhe vjet dhe më parë. Është i disa të vitrave. I 4, i 5 të vitrave që Qendra Kulturore Fëmijëve Durrës organizon kampionatin kombëtar të shaut. Bile unë do thosha edhe më gjerë, edhe balkanik, sepse ka ardhur edhe nga Maqedonia, edhe nga Kosova, edhe nga Malizi. Kanë ardhur përfaqësues një, dy, ka pasur më pak, po kanë ardhur. Dhe këtë vit ne kemi zhvilluam kampionatin lokal këtu në Durrës, kanë zhvilluar të gjitha qendrat kulturore, kampionatet lokale të tyre të shaut, dhe unë kam kontakte tani të vazhdueshme me qendrat kulturore të fëmijëve që nga Saranda deri në Shkodër, për datën si kur do organizohet. Ata kërkojnë tani, sepse edhe ata kanë nxjerrë, evidentuar nxënësit fitues në rrethet e tyre. Do jetë diçka pozitive, mendoj unë. Absolutisht. Diçka pozitive. Pra një aspekt i sportit është bërë tashmë realitet që realizohet për 3-4 herë vit radhazi. Kështu që si punë e kampionatit kombëtar të shaut, është e mundshme edhe me kampionatet tjera. Unë thash me pak vullnet, jo vetëm nga qendrat, po edhe nga bashkit, që të krijojmë mbështetje financiare. Si është për transportin e fëmijëve, me një autobus ato dy ditë që do të vinë të bëhet kampionati. Për shkak të kampionatit shaut, Ministria e Arsimit e ka përcaktuar në Durrës, ja ka lënë Durrësit detyrë funksionale. Ne kemi detyrë nga Ministria e Arsimit të organizojmë kampionatin kombëtar të shaut. Ju realisht, pavarësisht dëshirës suaj, apo të një qendër tjetër kulturore, një rreth tjetër, për ta organizuar këtë aktivitet dhe të ta kthejmë në një traditë, ju e shikoni dhe mendoni se gjeni vullnetin e duhur nëpër bashkitë respektive? Pra, për të qenë pak edhe realist në atë projekt që ne mendojmë të lançojmë. E para njërë unë do të thosha që varet edhe nga shumë nga drejtusi. Me thënë të drejtë, në qofë se drejtusi shkon dhe rria atje ke karrikja në zyrë gjithë ditën, normalisht që zdo bëja zgja. Drejtusit e bashkive? E qëndrave. Sepse sot, si që tha dhe Nidi, nuk është thjesht vetëm buxheti i shtetit, ka dhe sponsor, ka dhe dashamirës të sportit, të artit, kulturës, që edhe sponsorizojnë, se ne pak gjëra na duhet. Nuk është se shpenzime minimale. Për shembull, kampionatin kombëtar të shaut, ne kemi bashkuar me fest matematika 7, që është një olimpiad matematike vetëm për klasat e 7, që organizon Durrësi. Dhe kjo nuk është kombëtare, edhe kjo është balkanike. Vinë nga Tetova, vinë nga Prishtina. Ne kemi marrëdhënie shumë të mira me qendrën kulturore të fëmijëve të Prishtinës, që është një traditë ndër vite e krijuar. Edhe unë e falenderoj zonjën Teuta Musa, drejtoren e qendrës kulturore të fëmijëve të Prishtinës, për bashkëpunimin që kemi pasur këto dy vitet e fundit. Po gjithashtu me Tetovën, me Shkupin, me Ulqinin, edhe me Preshevën. Kështu që në këtë kontekst unë do thosha që një drejtor që don dhe lëviz gjendë dhe mundësi. Pak fond,
edhe bashkia mund të krijojë një fond vogël për qendrën kulturore për një aktivitet sportiv. Pra ju mendoni se vizioni ekziston? Absolutisht po, dëshira, pasioni dhe dëshira e punonjësve që janë në qendrën kulturore. Duhet të ketë dëshirë. Punonjësit e qendrës kulturore nuk janë thjesht mësues, janë më shumë se sa. Janë artist, janë sportist, janë pjesë e shkencës që janë më të evidentuar, se s'mund të bëjë olimpiadë matematike një mësues i zakonshëm matematike. Pra duhet një mësues të ketë edhe formimin profesional shumë të mirë, po të ketë dhe dëshirën dhe pasionin për ta bërë atë punë. Nuk mund të bëj punën me pasion një mësues i zakonshëm, po s'qe një specialist i mirë i futbolit, i basketbolit, i volejbolit, a ku diun i disiplinave të tjera. Pra duhet pasion, duhet vullnet, duhet dëshirë, duhet edhe dëshirë për ta bërë një punë. Dhe unë mendoj që edhe drejtorët e qendrave kulturore po të lëvizin një çik. Diçka do të lëvizë për mirë. Sepse edhe Ministria e Arsimit unë e thash se si vjet i ka dhënë prioritet sidomos sportit. Duke bërë dhe Ministria e Arsimit dhe sportit, edhe emrin ja ka vënë pikrisht një pjesë të sportit. Se që dhe qendrave kulturore, siç e thatë edhe ju pak më parë. Pra absolutisht është në projekt të rinovimit të gjithë aktivitetit të qendrave kulturore. Me thënë drejtën, sikur kishin rënë në një farqetësie përveç Durrësit edhe disa qyteteve të mëdha në Shqipëri që pjesa kanë. Pjesa tjetër janë në Mosgaboj rreth 39 qendra kulturore në gjithë Shqipërinë që funksionojnë. Ne si Durrës kemi fatin e mirë që kemi dy, se ka dhe Shijaku. Shijaku ka një qendër më vete. Ka një qendër më vete dhe me që do jemi dhe dy bashki, është shumë mirë që çdo bashki të ketë qendrën e vetë kulturore dhe do të shërbejë edhe ajo komunitetit të asaj bashkije që do të mbulojë. Ku administron? Sepse Shijaku merë pjesën nga Mamina, si Gjepale, Kudjune, Gjavzotaj, kështu që është do të ketë një mundësit asgjeroj aktivitetit. Është një komunitet goxhaj madhë, Durrësi ka 26.000 nxënës, gjithsej, në sistemin parauniversitar, nuk është se ka pak. Ne si Durrës kemi 20 e ca mi. Enid, i keni marë kontaktet e para, le ta themi, me bashkëpunëtorët tuaj të federatave të ndryshme, pa keni filluar kontaktet e para për aktivitetet e ardhshme, normalisht. Keni marë ato takimet e para të punën, dhe thoi. Praktikisht, kontakti e parë që më pasur, në bazë dhe të... dhe të kalendarit aktivitetit, që ne kishëm kontakti parë ka qenë me përgjegjësin e federatës zyres arenale të Durrësit. Bashkëpunimi që ne kishëm për turneun për futboll. Mini turneu që kishit në aktivitet normalisht. Aktivitetin e futbollit. Por gjithashtu u bëmi gati për dhe aktivitetin e shaut që kemi në plan. Kemi marrë kontakte, është komiteti olimpik kombëtar, që është federata kombëtare e shahut, kemi dhe sekretarin e përgjithshme zonjën Malinda, që kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe gjej rastin ta falenderoj. Dhe është një aktivitet shumë masiv, me çfarë aktivitet ka pas vjet keni mbus gaboj keni për aktivitetin e parë. Edhe si vjet temi ta bëjmë në një vend shumë masiv dhe shumë të shumë. Vjet apo tek Florida, te Florida kemi bër, ku bëm dhe matematikën edhe tek ajo kupola e Floridës në jashtë, në ambient jashtëm. Ambient. Dhe doli një aktivitet mendoj shumë i bukur, ku edhe fëmijët u kënaqën, u argëtuan, po edhe luajtën dhe fituan. Kështu që Enidit tani del detyrë që unë e kam prezantuar kryesisht me drejtorët e shkollave, me cilën ai ka punë dhe me mësuesët e edukimit fizik. Bashkëpunimi më i shpesht, le të them. Pak nga pak në çdo aktivitet ky do shfaqet në Federatën e Shaut, në Federatën e Lojrave me Dorë, në Federatën e Gjimnastikës. Është shumë e rëndësishme sepse këto federata ju mbështesin me një bazë materiale, edhe me materiale, me gjyqtar dhe një bashkëpunim, do të thoja, jo në nivelin e kërkuar normalisht, ndikon dhe në nivelin e vet aktivitetit, apo jo? Absolutisht, po. Dhe ne unë jam i kënaqur nga bashkëpunimi që kemi pasur këto në vitet e fundit me gjithë përfaqësuesit e federatave. Edhe ata kanë qenë të interesuar. Dhe si duket në Durrës kanë gjetur edhe këtë frymë të pozitive. Edhe frymën pozitive të aktiviteteve, sepse qendra e Durrësit me të vërtetë, jo pse jemi ne sot, sepse ne, unë thash, është fat për ne që punojmë në këtë qendër.
është një traditë prej 70 vitesh. Ajo këtë vit ka 70 vjetorin e themelimit të saj. Që unë nuk e thash në fillim, po po e them tani në prej fundi, dhe është një traditë 70 vjeçare. Të mendojmë dhe të shpresojmë që me fillimin e vitit mësimor të bëjmë dhe një aktivitet masiv për 70 vjetorin e kësaj qendre, sepse e meriton. Atër e një dvini nga shkolla e mirësisë sportive, një shkollë kombëtare me mjaft peshë, do të thoja, në fushën sportive, nga specialiteti i futbollit, siç e thash edhe në hyrje të emisionit. Keni drejtuar edhe një ekip që quhet Shkëndija e Durrësit, i cili merr pjesë në aktivitetet kombëtare. Ka qenë eksperjenca ime e parë për 2 vjet e gjysmë. Së fundi kam pasur ekipin U17-s, ose të parë të rinjve që quhet. Të parë të rinjve. Të Shkëndijës së Durrësit, të cilën përfaqësohen dhe merrnin pjesë në kampionatin kombëtar. Kam kaluar një fazë të parë dhe pastaj u kryu dhe shkëputja që unë erdhën në këtë detyrë të re. Dhe në është një eksperiencë gëgja e bukur, unë këtë ekip vazhdoj normalisht të ndjekë, sepse edhe pse u shkëputa, kisha kryuar gëgja relata dhe me grupin isha munduar të bëja më të mirën, që e grup të hetë se për para. Faktikisht, çdo punë kërkon atë përkushtimin dhe kohën e vetë. Koha në këtë detyrë të re që kam marrë normalisht më krijon pak atë shkëputjen, por jam munduar ta ndjek javë pas jave. Normalisht ka qenë me ato rezultatet e veta pozitive, negative, më te, por në grupet e trinjve nuk kanë shumë përgjithsi rezultatet sesa evidentimi i talenteve. Grupi që kam ndarë... A ka qenë që grup cilësor, pra, kishte shkolla grup cilësor? Shkolla ka qenë me të vërtet një grup cilësor. Ka pasur gëgja lojtar të mirë, lojtar me perspektivë, që në shpresoj normalisht që ata të ecin përpara. Punën dhe dëshirën që ato kanë të ecin, të vazhdojnë dhe të bëhen dikushin e jetë. Që shkolla sportive e Durrësit është kombëtare, në fakt. Por baza kryesore, gjithë kësaj shkolle është brumi i nxënësve që vinë nga shkollat e Durrësit. Shumica e fëmijëve janë nga Durrësi, me thënë të drejtën. Kështu që Enidi aty ka gjetur vërtet një taban shumë të mirë, siç e tha dhe vetë, që ka ardhur nga qendra kulturore e fëmijëve të shkollave të Durrësit. Çka unë them që tani e ka ai për detyrë të dëgërmoj në gjitha kolektivat e shkollave tona të qytetit për të gjetur elementët pikant në gjitha disiplinat. Dhe pse jo të fuqizojmë shkollën me talente të reja që të vazhdojnë për para. Edhe diçka tjetër, Enid, normalisht këta element kam parasysh pjesën më cilësore, normalisht, pjesën më cilësore të grupit. Shikojmë pak element që përparojnë dhe shkojnë në ekipet e para. Fjala vjen, në aq kohë sa kishit ju në drejtim të këtij ekipi, a ka vajtur një element tek ekipi të UTS? Ndodhi një fenomen i çuditshëm, pra kemi talente, por nuk i shikojmë tek ekipet e para. Atëherë duhet të pranojmë në moment që lojtari mbaron nga ekipet të zinxhirit të moshave, siç është dhe ekipi unë 19, po, që futet në ekip të parë, është disi e vështirë. Një lojtar i ri të përballet me lojtar cilësor është disi e vështirë, por prapë lojtarët talent, mund të them, i është hapur rruga. I është hapur rruga dhe ka pas afrime, kërkesa që i kanë tërhequr. Po ku i shikojmë këta lojtar? Nuk i shikojmë te ekipet e para. Ka një varfëri, ka një ndoshta Superliga nuk është mjaft e pasur me këto lojtarë që dalin direkt nga moshat, por në kategorinë e parë dhe të dytë gjejnë më shumë vetveten në kategorinë më shumë hapësira, gjejnë më shumë hapësira për të luajtur në këto ekipe. Ndoshta edhe besimi i trajnerëve, meqense jeni edhe i fushës, normalisht nuk është i mjaftueshëm te këta djemtë. Normalisht një trajner merr detyrën për një ekip të parë më shumë do krijoj besimin te lojtarët që janë me eksperiencë se sa të ato lojtarë që vinë nga ekipet e moshave. Është bërë treg gjithsesi. Normalisht edhe i kërkohen një farë konkurrenca shumë e lartë, konkurrenca shumë e lartë, me thënë drejtën. Po duket se ka dhe një ndrydhje tek vetë
Ata që kanë përdetyr të jemi realist, është një farë ngërçi, nuk para jepet, diçka nuk shkon, diçka nuk shkon, jepet dhe dora lojtarit të ri. Është kjo pjesa e besimit të ndaj trajnerit, që trajneri nuk e gjen këtë hapësirë këto lojtarë të ri. Por për mendimin tim, ndoshta ata nuk gjejnë dot të sugjeroj, s'ka nuk fitojnë dot besimin e trajnerit vetveten në terrenin shqiptar. Sugjeroj që duhet të hapim pak më shumë syt ke këto lojtarë të ri që vin, sepse ka shumë talente në të cilën nuk i jepet dora, nuk i krijohet hapësira për të luajtur dhe bën pjesë e atij grupit që e lën futbollin. Është për diçka, për ta thënë, për të qenë realist. Kemi realist. Krijuar disa ekipe siç është Teuta B, Partizani B, pra janë krijuar disa ekipe për të dhënë mundësi që të janë krijuar, faktikisht janë krijuar. Për këto lojtarë që mbarojnë nga ekipet e moshave, nuk kanë hapësirë të luajnë ke ekipi i parë, si për shembull në rastin konkret, siç është dhe ekipi i Teutës, është krijuar Teuta B, në cilën marrin pjesë një kategori më të ulët, kuptohet normalisht. Po të paktën jepet një shans, një mundësi. Jepet një shans dhe nuk krijohet ai pesimizmi ndaj lojtarit që të shkojë deri aty dhe në unë do të shkoj. Po, patjetër. Me që Enidi është edhe i fushës në momentin që është prezantuar si punonjës në QKF, dhe ne patëm atë aktivitetin e parë të futbollit që ishte edhe i profesionit. Ta, i qëlloj, i qëlloj, i qëlloj, i qëlloj, i qëlloj, u mendua që të bëj një farë diferencimi i moshave dhe u bëj futboll mi disë klasave të 6-ta dhe të 7-ta. Dhe u lanë të 8-ta dhe të 9-ta më vete. Po ndërko, nga diskutimet që patëm dhe me ata specialistët e Federatës së Futbollit të Durrësit, u mendua që veç këtyre klasave të filloj një mini kampionat futbolli me më të vegjlit. Duke filluar që nga klasa e 2, e 3, e 4, me këta më të vegjlit për të parë, ata thjesht nuk është se jam futbollist. Sepse një djalë që të bëhet futbollist duhet filloj që në klasë parë, që në klasë 2, edhe të vi duke u rritur. Po thjesht të bëj një lojë, për të parë se këta i shikojnë me syrin e specialistit, për të parë a janë 4-5 djemë që e kanë qef futbolin, që e kanë qef, se edhe në lëvizje duket që e kanë qef. Një specialist arin kuptoj diçka. Dhe ne këtë kemi si synim që vitin tjetër, që ne të fillojmë që nga filloria, të kryojmë ato ekipet mini zinxhir të QKF-s, në klasë e pare, 2, 3 bashk, e 4, 5 bashk, e 6, 7 bashk, pra ti ndajmë si pas grup moshave, se këta nuk të lënë, se edhe kockat e tyre janë njoma, nuk mund të luajnë me më të rritur. Një klasës 4, 5, një klasës 8, normalisht, është shumë vështirë. Këta për këtë punë ka si detyrë Enidi në specialitetin e vetë, që e kemi diskutuar në programin që do të hartojmë për vitin tjetër. Faktikisht në bazë të programit vjetor të qëndrës tonë, kemi dhe kampionatin, turneon e mini futbolit të klasës 2, të 3, dhe të 4, të 5, të cilët përbëmi gati do të zhvillojmë një javë më braba. Dhe më vjen mirë... Do thoni që është aktiviteti më i afërt? Aktiviteti më i afërt është turneu i mini futbolit të klasës 2, të 3, të 4 dhe të 5. Dhe më vjen mirë, sepse shkresa e parë që unë kam dërguar njoftimi parë, mund të them, për të gjithë shkollat, më janë përgjigjur shumë shkolla me ekipet pjesëmarrëse të klasës 2 dhe të 3. Një klasë, një moshë e vogël, por që janë të gatshëm me dëshirën mbi të gjitha të marrin pjesë në këtë aktivitet. Enid, është e vështirë ti menaxhosh gjithë këta fëmijë, kuptohet ti ke ndihmën e mësuesve të tyre normalisht, po them që a është e vështirë ti menaxhosh të tilla aktivitete, sidomos kur bëhet fjalë për sporte kolektive, aq më tepër për futbollin që është shumë masiv dhe fëmijët e kanë shumë dëshirë, nuk ka fëmijë që ta pyesësh dhe mos ketë qejf fjala vjen futbollin. Sa e vështirë është? Faktikisht, thash, në fal bashkëpunimit që ne kemi me instruktorët tanë, plus me kolegët dhe mësuesët e shkollave për katës, aktiviteti e cënë në gogja mirë. Që e vërtet është që nuk mund të bëj vetë me një di aktivitetin sportiv, është e pa mundur. Ndaj dhe ne formuam si vjetë sektorin masiv,
që është ish përgjegjës i sektorit sportit, koreografi i jon, zoti Plaku. Ai është përgjegjës i sektorit masiv dhe ka shkuar në pozicionin e vet tani. Sektori masiv është ombrella e gjithë sektorëve të tjerë në QKF, që bën, si të themi, organizimin dhe atë platformën artistike të aktivitetit. Pra regulatori, është regulatori të gjithë aktivitetit, që bën, thash, se nuk është thjesht vetëm garë sportive, është edhe artistike. Dhe ky është që edhe qëllimi i gjithë aktiviteteve. Kështu që duke qenë të gjithë ne punojmë si një skuadër. Jemi 5-6 veta tani dhe jemi të gjithë një skuadër. Pak jemi, por prapë jemi skuadër. Të gjithë shkojmë në një aktivitet kur ka aktivitet. Aty kur u bë dije aktiviteti, nuk ishte vetëm sektori masiv apo sektori artit. Ishim të gjithë. Që nga unë, pastrusja, e pastaj të gjithë këta instruktorët, edhe instruktorët që vijnë mbas dite. Pra të gjithë ishim atje, plus mësuesit e shkollave, drejtuesit e shkollave, edukatorët e kopshteve, drejtorët e kopshteve, ishim të gjithë së bashku. Dhe duke patur një bashkëpunim të tillë, të ndërsjellë, aktiviteti realizohet. I lehtë nuk është, të bësh një aktivitet masiv nuk është gjë e lehtë. Pavarësisht se një dish i ri, është i ri dhe nuk e ka ndoshta përvojë, por e lehtë nuk është të organizosh aktivitete të karakterit masiv. Pa një bashkëpunim të tillë. Por unë thash, fal traditës që ka kjo qendër, fal përvojës që ka fituar ndër vite, edhe të atyre punojnësve të tjerë specialistë të qendrës, që janë vërtet specialistë, po edhe të dëshirën dhe pasionin me cilën ta punojnë, ne arrim që shumë gjëra ti përballojmë edhe me edhe vetëm, me drejtuesit e shkollave, me nxënësit dhe me mësuesët tanë. Nuk është lehtë, me thënë të drejtë, do pasion, do përkushtim, do kohë. Atje je nga mëngjes i darkë, je para dite, je mbas dite, je të shtunën, je dhe të dielën. Atje s'ka festë. Ne dhe kishim festë gjithë, ne s'kishim festë, ne kishim aktivitet. Festë ishte edhe ajo që bëm ne. Por do përkushtim. I dhuruat të themi pak kënaqësi të tjerëve. Absolutisht, kjo është ky është misioni. Ky është misioni i qendrës. Kjo është detyra, derisa ne e kemi pranuar këtë detyrë, duhet të qëndrojmë korrekt. Ky është misioni i saj, që ajo të krijojë hapësirë të gjithë qytetarëve. Ajo nuk është vetëm për fëmijët, po është edhe për prindrit e atyre fëmijëve. Unë thash, vizioni i Ministrisë së Arsimit dhe i Sportit, po edhe vizioni jon është që ajo të kthehet në një qendër të rëndësishme komunitare, ku prindrit kenë aksesin e tyre, fëmijët të kenë aksesin e tyre, mësuesët dhe specialistët të gjejnë veten e tyre në të. Të gjithë së bashku të përbëjmë ekipin që të krijojmë sa më shumë ambient sportiv, artistik, argëtues fëmijëve, pse jo dhe prindërve. Mund ta themi se tashmë interesi i edhe i prindërve sigurisht është më i madh vitet e fundit për të qenë pjesë e bashkëpunimit me qendrën tuaj sipas dëshirave dhe atyre kërkesave që kanë fëmijët e tyre, kuptohet, në fushat ndryshme. Po, unë do të theksoja që kam vënë re këto dy vitet e fundit që shumë prindër, edhe të moshave të reja, janë shumë të interesuar për fëmijët në disiplinat të ndryshme, të artit, të sportit, të shkencës. Dhe kryesisht, me sa shikoj, janë familje që vinë nga emigrimi. Shumë familje që janë kthyer nga emigrimi. Që kanë një mentalitet tjetër, më të zhvilluar. Po ndërkohë edhe fëmijët i kanë pasur në këto kurse të tilla jashtë vendit ku kanë jetuar dhe punuar. Dhe ata janë shumë të interesuar dhe vinë edhe tani që ne jemi në fund të vitit, po ta shikojmë kështu si vit mësimor, ata vinë për të regjistruar. Realisht, regjistrimet bëhen shtator-tetor. Por ne edhe tani shtojmë, sepse ne nuk kemi regjistrë mungesash. Nuk është se ne marim mungesa, në kuptimin e regjistrit tradicional të klasës dhe të orës mësimit. Por një farë regulli ka dhe aty. Me që thate, unë kam lejuar që këta nxënës që vinë dhe kanë dëshirë dhe pasion në një fushë të caktuar të artit apo të sportit, të shkencës, atë kulturës, le të futen në grupet dhe të vijojnë ato orë mësimi që kanë mbetur, ato orë aktivitetesh që ne kemi përpara. Dhe shoh që mentaliteti i prindërve është që të afrojnë sa më shumë. Drejt kujt priren më tepër prindrit? Kryesisht janë dëshirë të angazhojnë fëmijët. Sporti dhe tek arti. Pa këto janë dy fushat. Janë fushat më të kërkuara. Vallet, kërcimet aerobike, grupet balet, piktur,
art, piano, por edhe të gjitha llojet e sportit, kryesisht futbolin që ka e niti, por edhe llojet e tjerë të sportit. Ping-pong, shah, vitin e kaluar më del një nxënës nga Sukti. Dhe më thot drejtori që kam një nxënës që është përgatitur vetë, shumë i talentuar, dhe ne nuk e kishim të planifikuar se ishte shkollë rurale. Dhe unë e futa jashtë liste në kampionat në Pallatin e Kulturës. Dhe ai erdhi doli kampion në klasat e teta. Dhe doli kampion dhe në shkallë kombëtare pastaj, kur u bën në maj, faza finale. Pra ka nxënës të talentuar gjithandej që kam dëshirë. Mirë po, unë thashtë edhe në fillim, edhe ambienti që kemi ne në QKF është i reduktuar për shkak të amortizimit që ka ajo qëndër, se më thashtë ka 70 vjetë. Mos ga boj edhe një pjesë e mirë e ndërtesës nuk funksionon. Nuk funksionon, është... A ka në një... Kemi një lajmë të mirë, kemi një lajmë të mirë, është akorduar një fond nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve për atë pjesë, që mund të një pjesë e saj... Mund të shfrytëzoni drejtoria arsimit për zyrat e saj, po me atë rast fitojmë dhe ne se një katë më poshtë ne e marim për ambientet e punës tonë. Shpresojmë që së shpejti të jetë procedura ligjore, dokumentacioni, që ajo të vjetë në lëvizje dhe për vitin tjetër ne ta kemi gatë. Funksionale. Funksionale. Po marrëdhëniet, fjala vjen me klubin sportiv të UTA, si keni... Me thëtë të drejtën unë si drejtus, kam kontaktuar me drejtusit e klubit kryesisht, por edhe Zoti Plaku që ka qenë në postin e përgjithë sektorit sportit, ka patur marrëdhënie shumë të mira, por aq më mirë tani që ka ardhur Enidi që ka qenë pjesë e futbolit klubit e UTA. Keni pasur në një takim konkret me drejtusit e klubit e Enidi, keni marrë ato kontaktet e para? Po, kemi pasur. Pasi do të keni një bashkëpunim të gjatë. Absolutisht. Normalisht. Keni nevojë për mbështetjen edhe të klubit, normalisht. Nuk diskutohet. Prapë lidhë me aktivitetin tim të parë që bëra. Në turneu mini futbolit u bërë në kushtet, në ambientet e ekipit të UTA. Në ato dy kalçeto që ato kanë në dispozicion. Më të mirat që kishin i vënë dispozicion të aktivitetit të. Aktivitetit fundit. Po. A u treguan gatshëm, pas një lloj hezitimi, edhe me gjyqtar, edhe me rrjeta dhe me topa, do me bazë materiale. Kjo ishte se i takon pjesës futbollit, po se i takon klubit shumë sport është e UTA, pra në disiplina tjera sportive, lojra me dore, tjere, tjere. Keni marrë ato takimit e parat punës? Kemi pas... Pasi edhe ata kanë shumë ambjente për t'ju vënë dispozicion juve, mund t'ju ndihmojnë. Kemi pas një takim, për... Konkretisht për gjërat e punës, do të vinë më mbrapa. Sa do të pasojnë takim pas takimi? Takim pas takimi kur të kemi kalendarin. Pallatin e sportit. Pikërisht, aty janë dhe zyrat e vetë klubit. Përfitojmë nga rasti që drejtori i ri Pallatit e sportit ka qenë një mësues i mjeshtrisë sportive, një kolegu jon, dhe një fëdhe, Niti dhe unë shumë mirë me të. Të mund të shqytohen në këto lidhje për të një bashkëpunim në të fryqëm në të ardhmen, normalisht. Kjo është gjëja e parë. Unë e thash, nëse aty të ku jemi ne nuk punohet si një skuadër, nuk mund të arrijet rezultati dhe dëshira i dëshëruar dhe i planifikuar. Është e pa mundur që një sektor vetëm të realizoj një aktivitet masiv. Pra ndaj ishte do mos doshme. Pa mbështetjen e gjithë aktorëve. Mbështetjen. Është e këtushme. Është duhet dhe të falenderoj, sepse në moment që e rrëdha dhe mora detyrën në rektu, si përgjegjës i sportit, si gjithdo pun që kërkon, në eksperiencën e vetë, pata një ngroftësi, një afrimitet dhe nga kolegët që janë aktualisht të kësaj qëndra aty. Atër, këtu kemi arritur në fund të këti emisioni, unë ju falenderoj për këtë bised të zhvilluar në studio, ku kemi folur për aktivitetin sportiv të qëndërsuaj, e thash dhe e ripërsëritëm disa herë, është një tradit e shkëlqyer dhe mjaft e pasur që kjo qëndër ka arritur, le të themi, të krijojë ndër vite. Atëherë të nderuar të rishikues, këtu i japim fund këtij emisioni, siç e thash, kisha në studio drejtorin e qëndrës kulturore të fëmijëve, Avni Çuni, që unë e falenderoj sërish për të biset të zhvilluar sonde në studio dhe për gjesin e sektorit të sporteve prangë se qëndre Enid Furqi. Edhe njërë falimderit Enid, që ishit sonde në studio, të ndëruar të rishikues, unë ju lë takim
në emisionin e arshëm. Deri atëherë, miropafshim.